Unë jam i gatshëm, kushdo që mërzitet ose nuk i punohet, konkretisht po nalna edhe te ent, Arditin e keni aty. Besomni, nuk e kom problem ju thonë, a u lodhet Lenini, po vazhdoj une. Veç nuk du me pas përçarje dhe muhabete koti. Atere, Sipas simpatia, sipas. Jo, nuk shkoj as sipas strategjisë, as sipas që e dalloj dikon. S'jam unë asi tipi. Punë të shtëpi sipas radhitjes. Te dhoma e gjumit, të e pa se sa me përkujdes e ka bo, e kom pa me sytë e mi, edhe për këtë javë e kom caktu lëndrimin. Te living, jam unë, do me thonë për komplet këtë pjesë, Eliona, po Eliona ka mu inkuad. Ej! Klodi! Pak respekt, lutem, për maestro. Bro, për ndryshe, faleminderit shumë, po dhe Klodi ka pastru dhe ka fshi. Unë nuk thash, unë thash që të pash, unë e di kush Po ka ti bo. ti po. Okej, faleminderit. Do me thonë, living jam unë, edhe është Eliona, Eliona e mur për sipër që me dalë edhe të pjesa e enve, nëse është nevoja për asistencë. Unë i kom koshat. Në kuzhinë, gatimi, e dim krejt se cilat emna kanë mu përmend, Klodi edhe Labi. Te ent është Ludoja edhe Benita. Inkuadrohet edhe Eliona dhe Arditi, nëse duhet. Te banjot është Aurora edhe të kushtrimit e dyshemeja e dusheve. Oborin e ka Alba dhe Hygi dhe make-upi i takon Suanitës. Se shoku jëtë, qiti lavanderia, më shë. Cilën lavanderi? Vetë ma lypi oborin. Am fal. Tash. E kush është lavanderi? Është Dolceja. Realisht është të majtë për sparit. Pse e ma për ty? E, ja, pe mbylljen e lavanderisë la pse kam ndarë cigaret. A ti marru në entet, a pe merr komplet livingun? Që jom qaj që e bëj. Edhe po na i gore. Unë ju një moj me. Jo, sinqerisht për të diti. Unë s'bën se. Cili do pi juve? Që me tregu se sa fer janë? Kallzoj ditushit, nëse don unë i marrin. Nëse don unë i marrin. Janë kamera. Heca Dëgjoj, qese vllazën. bërlogu. Nëse don unë i marrin, ama e ki livingun. Po, edhe, dëgjomni, krejt çka është e rëndësishme, nëse i bojmë, a, Alo, Dëgjom, nëse tregojmë pak kujdes, nuk është nevoja. Kjo çështja formale 4 herë në ditë nuk është e nevojshme përderisa kujdesemi. Tualetet mirë është mëngjes mbrëmje, do me thonë kur zgjohemi, edhe para se me ra, kuzhina, besomni në mramje, që ku po ta thot diti, për mramje llogarit edhe në mu, vetëm e vetëm me qenë pastër që për të nesër më mi pas krejt në rregull, për në mramje. Këto janë dy pikat kyçe, këto janë dy pikat kyçe, ndërsa për gjana tjera, me pak kujdes, të marrim edhe najlona, ju thash, zi, do të vendojmë në përqoshe ku e dim që e bëhet pluni edhe bëhen letrat, te dhoma e gjumit një najlon do t'alojmë për letra për gjana, që mos me pas nevoj me fshi Ditës çka tha. 3 herë në ditë. Çka tha Jonida? Çka? Ja ke premtu dje, se ko mu konë gjithmonë perfekt. Normal. A jeni të më kuptu? Të lutem, një kërkesë. Urna. A do na e bësh një ditë, ditën e femrave dhe mos kemi asnjë punë e femrat fare? Pse jo? Sa mirë do ishte. Ditë prime sidomos. Ta shijojmë. Dhe diti, edhe një pyetje tjetër. A do ja kërkosh një natë e vllajt madh që të bëjmë një natë party me muzikë? Për party, po, edhe për që do t'jeni të lira një ditë prej angazhimeve të punëve të shtëpisë, po. Dhe një pyetje tjetër. Diti një pyetje. Dhe e treta, a do na bësh një ditë yoga, se një herë në javë është mirë bëjmë një ditë yoga? A, gjam tash po lyp pak si shumë. Diti, a ta bësh një ditë? Dëgjoj, Një ditë yoga veç në pak, mëngjes. Jo, veç një moment. Jogën mundeni me e bon kuadër ditës lirë që dhe e keni. Po na thret ti, na organizon ti se je kapiten, edhe bëjmë ditën e jogës. Alba mund të dalë për maestro jogës, se se kam problem se jam e Nuk ka profesionalizume problem, dhe në zgjidheni drejtim. Ditën edhe jeni të lira, veç më thuni mu. Urna, A bane ditë më na mësu qysh me këci tango. po. Faleminderit. A u kuptum njerëz? A u kuptum? Vetëm pak. A u kuptum? Dhe kujdes i veçantë do jetë te banjot dhe kuzhina. Pjesa tjetër do të kemi kujdes me letra, me gjana, edhe nuk ka nevoja tre herë në ditë, është veç formalitet. Tualetin mëngjes si çohemi, duhet me njerë me u pastru dhe para se me ra me fjetë që me qenë i pastër për nesër. A jeni tu më kuptu? Dhe kuzhina, asnjë pjatë, asnjë pjatë nuk guxon me mbet në mbramje kur shkojmë me ra me flejt, Që t'i kemi të pastra për të nesërmen. Kur bëhet gatimi, pjatat veç duhet me qenë të lame. Gatimi kur të bëhet. Gatimi kur të bëhet, do me thonë, pjatat duhet me qenë krejt tutto kompleto në vend. Osht Labi edhe Klodi, të enjtë, për në mbramje, vetëm e vetëm ta mbajmë rendin edhe pastërtinë, edhe unë e vi pa asnjë problem. Urdhno. Prit me nis general me fshi. Kemi me e bo, po llogariteni tash, punë kemi me fillu, haj mëngjes edhe secili i inkuadrohet. Për sot, ndodhi qysh ndodhi, pa, është pak një hupje e rendit. Sot sa s'po bojna? Jo, duhemi me bo, po kemi me bo në mbramje. Okej, boss. I bojmë në mbramje. A po thosh jo mas dita? Ndërsa prej nesër, prej nesër, hahet mëngjesi menjëherë him punëve. A jemi në rregull? Që kaq? Pyetje, pyetje. Realisht, mirë është me fillu. Kapitan, kapitan i pyetje. Kapitan, seriozisht. Prit pak, prit pak. O kapitano, kapitano. Seriozisht pijet 80% pi qenë nuk pi pin. Fol edhe shta, pasha ujë se domos. Skandal është ajo. A? Ajo është skandal. A ka të drejtë. Cigare, cigare nuk guxon mu pi mrena, as e bardh, as e zezë. Me bo me kap, ka mu dënu shumë keq. fare. Cigare nuk pijet në ambientet e Kushdo që e ka pirë, lutem mos ta bëj më. Mos të diskutojmë rreth këtyne gjanave se është turp. A u kry? Po. Kapitano, një Po, po, pyetje. Po. Ki pyetje. Kapitano. Kapitano më. Ë tregoj se na i lojmë entë amo në të në bili bili në ta gjujnë harxhin, në ta hekin harxhin. se A, ajo është e ditme. Okej. Edhe ata që hajnë, do më thonë me e ka dinë vendin, vend, në... Tavolinën, livingun e, ko- e bëj une, mos t'ja unin, bashkë me Lionën. Ata që hajnë në pjatën e me me hekë edhe gjë. Edhe... edhe Alo, dëgjoni kapitenin. Pak, ju lutem Dëgjoni. me pju lo rahat. Edhe mos çap mu labi ka me, me mos theks shit mo veçantë, ku bie. Me theks veçantë, ushqimet të cilat hahen, mos ndodh ju lutem me ardhë, dëgjom, ushqimet të cilat i krym, i kemi në tavolinë, e marrim dhe i hudhim secili veçmas në shport. A jemi në rregull? A u kuptum? Mo, Klod, mo, mo, Lucki, mo, mo, posh mu, mo. Kapitan, edhe një pyetje. Jo, mo. Jo, mo. Banja viz, banja me ekskundapa dhe tregoj jo. Seanca mbaroi. Kapitan, edhe një pyetje. Pyetje në mbrapë. Tash, po du mi u pyet edhe njëre, a, dëgjom, gjithë çka me mirë kuptim, gjithë çka me mirë kuptim, a, pa pe presim harxhin e tim ka një ka, pret, pret bre, pret! Hey! Hey! Ma seriozisht mos më pret pak? A pe, a pe presim, Lëndrim. Dikujt i pëlqen kur do ta. Pret be pak, po jo, jam tu vendos, pret pak. Ndigjam, pret pak. Po presim bashkarisht, me mirë kuptim. Me mirë kuptim, Lëndrim. Pe presim harxhin. Po pim cigare, kafe, momentin që fillojmë me i pozicionu ushqimet në përvende, fillojmë punë të shpis. Qaq. Ai ti bleti pa qeta për mu cigare. Po. Dita e premte për vajzat është e lirë, ditë joge, edhe të shofim, dita e prajmit ju femnat jeni të lira. Ama, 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 prit pak, ama, ama, të ejtën, duhet me kry punën për të premtën. A jemi në rregull? Të premtën jeni të lira. Po të lira kemi qenë gjithmonë. Të pre... Oj ti qik. Pre punëve. Po pra, ditë prajmi, po të them s'ka punu, E po të enjten do jemi të lira. Që të enjten t'i bëjmë meshkujt punët. Kur dita e lirë? Të enjten. Merreni të ejtën, po të Okej. mërkurën duheni me pasue me për të Faleminderit. ejtën. Faleminderit. Mërkurën duheni me pastru edhe për të. Ua, po kjo s'është ditë e lirë atë pushimi. Jo, jo, punoj, punoj, me bëj. okej. Alba, mos u qaj, Alba. Mos e tepro. Që edhe juve ta keni më lehtë t'i bëni Se prapë punën. do bërë sikur punon, kështu që... Po unë kam punu gjithmonë me E, Hygerta, di, kam I bërë edhe know. madje 4-5 E di, ambiente, ajde. pale sa herë. Sin tim, kur ka zënë krevatin duke bërë punët e tua. Ha? Hajde pyet mesin tim që kur ka zënë krevatin duke bërë punët që të takojnë ty. Një javë ju qëlloj, se Na, dolqja i çfarë s'jua bili kanalizoj en. si duhet. Një mal me enë, me S'ka penxhere. pa ju që dolqja s'jua ndaj, ndau punë si duhet, se unë i thash më duhet për jashtë atë ri. Ajo zgjodhi të bëj sikur si intereson. Këtu ka faj kapitenja, jo Alba. Ti ke nga një shpjegim për çdo budallallik tëndin. Unë ju drejtova Që prap mbetet kapitenes. budallallëk. Po kthem qof. Ati është poshtë. Unë ju ktheva kapitenet, thash, këta punë si bëj dot, më duhet për jashta. Çështja është që nuk zgjedh ti ku Kapitenja punon, e zgjedh zgjodhi të mos kapiteni. mundet, po unë tani e kërkova si njeri. Ti ishe se shumë kisha në rregull për të bërë debate, për të bërë çudira, por vetëm Edhe për punë po unë me gojë edhe kur flej flas. E ke parë? Ke flejt ndonjëherë me mua në krevat? Di ti, nëse ke mundësi me i thënë vetëm labi ka qef, të lutem. Një ditë, ku je në formë, në gjush shtimin, dhe jam një e krejtë. Më një ditë ku je në formë, dikur ka mërkur ajta, mërkur të më donë prajtë. Po na ikin objektet që push. Trina që shtu, edhe shë, jo, jo, s'ki që, apo jo gjuhë. Diçka po ndodh në këtë shtëpi. Me gjuhë kështu. Ama një gjysë orë, jo, jo, një gjysë, informata se s'ka fletë, këtë ja përdor, këtë që shita uta, po një qita mena dhe publikit, ta mot mërkur, jo në sot, ka mërkur ajta. Se sot bosh nëse, ha, po, apo mos të bërë, shumë, ka pas. Jo, ne ty, jo, ne ty. Të qysh qysh më bën të marrë të ma këto të me. Pame, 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 pame. S'ki qare. Të betorë në zotë. Po dhe me ty sot pata. Po këtë në rregull dhe po tham të. A ka qenë real? Thash edhe një herë. Unë të po shka ka bërë më Unë e di se çfarë njeri është. Unë Kur kur me ta sa. Unë jam edhe vetë në menim, se unë i kishte dhënë publikit me në mënyrë ty, me ndihmu ty. Po jam vetë. mm, Dojqe, dojqe. Di pse më qetën mu. Dojqe, dojqe. Unë e Unë pritëm. jo valla pasha zotën. As, as kjo Benita jo, s'besoj. Po ta kanë organizu me Albën. Me Albën kanë organizu me na qitë neve mu ti Albën. Ose mu ti Albën Benita. Po na shohin si lojtarët se tash qërë ti s'po kupton bim. Labi jo. Qa të kom mësu? Ti? I kom mu 5 sahat me ty, jo kaq. Pes? Jo, relax, Lotus. Vallaj, vallaj. Sa? Distancë 2 metra, minimum. Që manipulohesh me një herë, i sa normal. Çfarë mendje të lehtë kije? Nuk ka nevojë. E po i ka premtu Londrimi që do ta mbroj, kështu që tani është Allah, oh. Kush do ta mbroj? Mu me mbrojtur Londrimin Po. për çka? Ti e the. Për çka? Ti e the. Kjo tregon sa lojtar i fortë je. Ja, ja. Ke nevojë për të të mbrojt dikush As tjetër. ka kjeni hiç. S'kërkush hiç. Po vetë mo e the. A më tash unë pres javën tjetër me qenë Vetë e nominim. the, do më mbroj dhe Londrimi. Ja, nuk e thash. E the. Ja, nuk e E thash. the. Ë, Gabim jem pra. Nuk e thash. E the. Nuk e thash. Nuk e baj Po mend. e ke Kur thënë. kur Gerta? Kur po flisnim bashkë. Hajde të pyesë një pyetje tim, za, Ah, një pyetje, një pyetje. Kujtove? Që shumë një. Hajde, se sa. Po mos bëj sikur se ke mendje, no Labino Drejgja. Hajde, që pyetje. Po. A ke qef ti? Do, unë, a kam qef me do ndrimi aty? Unë, Jo, mërë, ti s'ke qenë kur me dalë unë, e budalla. atë më që legojnë. Atë s'kam shka fort. E din këtu? Sa të do të mbroj Londrimi? Ah. Gjithçka nisi. Loja e tani me idhnime, di mua je gjisëm, rëna me mashtrime. Ta marrë teksti. Ta marrë teksti. Po publiki dashur, jena brenda big. Në brenda në bigën, në biga, ha? Jela, jela, big. Po jene dane, ndryshe po e djere syt. Po po belegi dashur, jena brenda big. Ndryshe po foli zemra, e ndryshe foli Edhe ne mbaj po tekstin, ai duhet ta lexoj. Edhe prapë s'di ta lexoj. Hajde be lutë, ti, pa, si lutë më dokesh. Për zotin e madh. Kërko fale. Fal. Gjithçka nisi loja dhe tani me idhnime Di mua je gjysën, rëna dhe mashtrime. O publik i dashur, jena mbrenda në big. Fjalë po dolin ndryshe, ama ndryshe folin sytë. A? O publik i dashur. Hajde, hajde. Hajde, shkojmë. O publik i dashur, jena në brenda, në brenda, big, në big, në. Kno që kënon ti mirë. O publik i dashur, jena në brenda, në big, në big. Big. Fjalë po dalin ndryshe, ama ndryshe folin sytë. Ta dashnia ka ngel për një moment të dytë, por me ditë vërtetën, ai Klodin duhet me pytja more. Ej, a e lujna për një loj? Ja, ja, kënoj, kënoj edhe njerë, hajde, kënoj edhe njerë, qysh, hajde. Hajde. Diçka nisi loja dhe tani me idhnime, Dy muaj e gjysën rrena me mashtrime O publik i dashur jena brenda big Fjalë po bënin ndryshe ma ndryshe folin sytë Tash dashnia ka ngel për një moment të dytë Por me ditë vërtetën Ai Benitën duhet me pytja more Ej Ej, so unë edhe ky lujm? So unë njerë? Qyre, unë edhe ky lujm. So unë edhe ky lujm, tani, jo, kena lujt, o ti. Po e unë s'kum lua qa, kum lua Okej, në hajde. gjithë. Pasha Pasha Që të edhe unë s'o guxoj klasë. Jo, s'guxojmë, s'guxojmë. Ma kanë hek. S'guxojmë. Jo, jo, se po teri ban... Sani ma o zot. Budan që kena bon, me mikrofona. Budan që ke. Ani Edi, mos dhe ki mujno. Vëllai kur s'o është e O, nesë s'guxon. Ka me konë asë. O, nuk guxon. Ani të që, vëllai ma. kështu Këtu më thotë, u, mi ma mëre topin. Ha. Gjuma Klod. Eja në dhomën e rrëfimeve. S'ki nevojë mi nërë njerëz për të Po se kuptoj dot se jam budalla. Po po, unë e thash. Sa mirë. Që, do me dek, lobi me lu. O publiku dashur. Ama mos u mëna me shtiti. Please. Jep, jep. Benit, O, kam e ti qu 50 copa. Po unë e marr. e që ato këtë me... Ama bre. Ej, ta marrë ujë. Tani kur thet, Benita se jam provokative, mu më qet. Jo, që kjo, Po, do më që kjo gjatë është tjetër provokim botë. i poster. Që kjo është provokim i poster. Po dhe fix. Po s'ka lidhje Ai pas unë është provokim majtë i në poster. dorë. Jo me shti këtu. Dhe? A mos thuj se jam provokative. Jo, që kjo ke provokim i Po të pengon poster. ty Aurora? Veç kur të them je provokative, mos u thoj A si po jam, të se pengon je. Ajkuna? A mos ke edhe ti pëlqim për Ajkun? E Po, s'e për shpreh. ty. A, Ej, okej. a qysh motra jote ka thonë, kam një dikujt, që ju po shanë edhe, edhe me, me fjalë armikut edhe shtëpi? Këtë po shanë, ne? Far idioti ku. Kështu dëgjova. Qa ki bre, por qa i të Qështu thonë? dëgjova, na nuk Qaj po të shanë thonë? vëlla shtëpi kështu. Qa i të thonë? Kam punë me motrën tënde. Ik. Prit edhe pak. Mirë se na Kush? Kush moj? Qka? Aurora ka mirë gjithë, po Për këto... qka moj? Qa? Të holla dhe ishte Po, më mirë, kono duket më pak vulgare. S'kam dieta unë. Hm? Jo, lesbiket, hala s'm ka dalë zonë që janë. Qyqa, kush ta tha? Ta, unë po provokona pse ke pështin këtu. Unë s'provokona, po është provokative. E ku pitam unë e Vjen. Jo, nuk jam jo, je, moje. Ama manualin. S'mund është shpejt si propa. Kushtrim ka penalt? Po, okej, mirë, super, super. Pej as deri në zh. Me mirë kuptim. Okej? Unë jam nuk Bjerë më me këto biseda, Allahile, me çka doni mu marr? Jo, Allahile, Oj ti, se thot Alba, pa e ndalu. Original, bravo. O, zot, largoje neutralitetin prej Arditit. O, zot, largoje neutralitetin. O, të thotë, qëfin kom të ashtu. O, Mudo! Që e nervoz mërë? Ja, kujtë ku pa ma nervoz, që duke. Ja, ka diçka... Klod, për sa na vi? Për... Kur të erret? Jo, bajlojnë, më sa, sa t'ja të keme mu, sa më shpejt. Po. Unë po qom ma pak neutral. Sa të bukur ke flokët apo. Disa o dhëmë, po qysh I më lën love this shenjë. color. Si normal. Herën tjetër, kujtë që ma ke lënë ty ditë, si ajo... Jeni të smur mirë tha Aurora, pasha zotë, ju të s'jeni të rezi. Qysh... Po mos që pëlqen që ma kafshon, amo. Nuk më Te pëlqen. përshëndes. Amo, nuk më pëlqen kur ma kafshon. A me non piace, amo, quando me lo mordi. Cioè, Që që banalizam këtë koshari. Si të kupton bjondo. A do të bëmë ta murën qef. Edhe ta flas italisht, spanjisht, ta kupton. A do ta mësu Se e di Londrino? se qa për qa po flet edhe. Kë me lap dance. Amo, Kloshar, me lap dance këtu kush Qa me është ty kisha kloshar? që më kish zgjidh mu kjo. Ah, kush po më Ha. fol, të më kish zgjedh mu kjo. Po kizimi. Tash me këta mundem Mos më vini në sugjestione mua. Jo, ti nuk e emocionohesh, po ti më të shes si shërbien. shok. Në mos jam e lidhja. S'jam trajtor. Ti, ti e shembulli më i mirë për mos më ndjek. Se çka një mashkull nuk do të bën lidhje. Pe, që kam bo unë? Ah, Unë jam natyrë flirtu se kjo nuk do nuk do të thotë që jam të bëj diçka problem. Do flasim jashtë shumë gjëra. Do flasim. Do flasim shumë gjëra, po ti E di kur Po që do flasi unë. Ti! O, zoti ma. O, zoti ma, ramo. Poverino. O, ti a di çka, ti e peshka qenë kallçukut. Poverino. Ama ato. Peshka qenë i vërtet në Sardinja të tash është. Ti a di çka, piranja. Kafshon. Piranja të bën copa copa tu. Ky se di sa budalla, e di se dhet piranja shkrin peshka qenin, Po nuk i jo lodh. jetë, jo, dhe, për sa shumë tuk. Ky se din piranja çfarë fuqiet kanë. Janë ndër më të rrezikshmit në botë. Ta shkry njerin me 5 sekonda, o ti. Poverino. E të kuptoj. Poverino. Të kuptoj, besom nuk të Po ju fajsoj. mi kishit sjell dy doktora kështu mua, e di si shërohesha unë, yy, direkt. A më do me të shëru? I u shërova tani më shpung dhe janë, ç'a të bëjmë? Ko? Te. Ha më që katër buki Të dyja qua më i kanë e shpuar. dy buki qua. Qua me l'ha fatto bene skuptohet. O, herë tjetër më kam një më ka po. Këtu më ka kop venën. Vërtet, në këtu s'ka shanse ta bëj se këtu dhëm shumë. Këtu s'më gjenden, nuk më kanë ikë o vlla, shifi damart e mi s'janë më amo, shifi si kanë ikë. Upe po viki, kur po vjen puna në marrë për Sa afro që për Nikën. Më po mika më më ka dhind ku më. Në djathë, mëse në gjithmonë më kanë shtin. Unë gjithmonë Ka ta të lidh, po sa e lidhi ato direkt Japin po pas. Që kjo mu? zemër. Zemra. Zemra, zemra. U shkarkua? Ja, u që baterisë se u fik dje natën. Në më gjithë. A më se gjuj? Me disa më vrau kjo, se ma bëri shumë ma shtyu. O, lene mydhën se po na vinë cigaret. O, o, o labi, mos pi shumë nga ato. Sa ke pi sot në ato? S'pi shumë. Unë pa ty nuk muj. Di Alba, unë, dikush ma interesant. E, unë s'jam, unë për vete u çudita, thash se prita, po ti shkon një i fortë, shkon bravo qoftë. Në menim i fortë, po kë pofsh kushtrimin edhe labin, mu më hjekja Vallaj në tri veta s'mujta mi nominu. Unë po unë e m'vjen shoh keq. këtu kushtrimin shumë ma shumë rrezik si labin. Ma shumë, qaq sa ku mujt ku m'bo. Unë e shoh kushtrimin shumë ma rrezik si labin. Po normal. Edhe unë ashtu them, nuk i dihet. Nuk e dihet kuriq. Për më tepër kur ky që e mban veten lojtar të fortë, thotë do më mbroj Londrimin. Kush? Po ti jo. Çka thash? Se labi ju ki thonë që ko me të mbrojtë. Po. Ja, kuriq. Po, po. Ja, s'kam nevojë. Po, po, pra. S'kam nevojë. Vetëm publiku jam ata. Po pra, po në momentin që ti thua një fjali të tillë, publiku e merr që ti je i dobët. Siç në fakt i treguar këto kohët e fundit. Thonë se të Ju dua. Po. Që jau, jo, jo, bëne pozën ju dy, se jeni në zemrën teme. Qa thanë lavanderi Ludo? Njëna ka marmalat me djath, njëna ka vetëm djath. është ma mirë për një me. Me se magnifika. Se kur pianist që që të mrena, me desht njerës, po ta... Pse s'pju gjuhët tha shykit? Po tha ma mirë që shto, po, mas bigut. Ma shumë. Ama unë loboj që javën tjetër, nëse jam, unë loboj javën tjetër, nëse jam këtu... Hyki thash pak frigohet Londrit. Igi. Këtë një arsye që ti gjuhet, e kot. Ja, a ti je emocionalisht halo e lidht me Londrimin? Me Londrimin s'kam qenë ndonjëherë emocionalisht e lidhme, e kam thënë 700.000 herë. Sa herë duhet ta përsëris? Ama respekt. Se përsëritja mëma e dijes, po është edhe baba i mërzisë. Okej, zemër. Unë e loboj që javën tjetër mu nominu Eliona... Inshallah të rritet vetlla aty të nëse del jashtë. Loboj, do të më thonë. Kam mësu fjalë, thuj çik individualisht. Individualisht. Ja, më largoj aty më ka bo se ire kjo Alba. Inshallah ju rritet vetlla të nëse del jashtë. Lyë me zezë, nalo? Ja, s'ka nevoj. Se banë që këtë shmosën. O Londrim, po seriozisht ja the lamë Prapë të nëse dali, fal. Prapë të nëse dali, kjo kërkone, këtë ta bërë vetën. Prapë të nëse dali, shtu në këtë diskotek. Në tramit sopat. Ha më Londri. Po më rëtë se. Gjithmonë e mendoj ashtu. Po ti the në prime që jam deri në finale. O jo, kë ka thonë unë i bëj lutje vllajt madhe, i bëj thirrje të premten rrëfimin me bu. Pa nuk kanë bo rrëfimin për mu. Po mirë e ki, po. Po edhe i bro, po- bëri rrëfim, po nuk e tregoi për shumë, që s'ka lidhje ajo. Ka lidhje shumë. Shumë ka lidhje. Po shumë. Se, se, se me rrëfimit një për, për vota? S'besoj. S'ka lidhje. Nuk besoj. Rrëfimi është pjesë e jetës tonë, s'ka punë me vota. Votat vinë sipas performancës. Nuk është erdhi. Ty të ka vlerësu ma shumë ti mo. A e takove? Pas s'është kurgjo, e ka qenë vetëm... Ty të kanë vlerësu Bigu tri herë ma shumë si me Lauretën. Ti kanë pru Lauretën këtu i kena hup 2.000 euro. Do shme të dhe. E ki për 100.000. Edhe... Jo nga pjesa ime. Edhe, edhe rastin se ki pas normal, o shumë i ronë, po reagun shumë mirë. Perfekt kanë reagu, të kanë nimu, të kanë dhonë kohë, të kanë dhonë dy herë. Tretën, letrën se ja qunë familjes tonë, Ajo kum fitu? Motra që i ka dërgu mesazh. Motra se katër, mua lo sa s'm ka hapi familjes. Dashke dhe rrëfim ti, hajde. Po po ta përmbledh ishta. Ajo ma madhe, ajo po po që të shit. Amo me dal ti para Hygertës. S'ka lidhje. O zot, një mrekulli. S'ka lidhje. Unë për jashtit loboj për edhe financoj për Klodin. A mu realisht edhe unë e kum marrë mesazhin. Londrimi të hapi sytë edhe ti voton për Klodin? Ja, për Klodin. S'di ky Klodin i ka selmu, i ka selmu. Kam thënë për ditës Po kur themu që është best friend, E kush, e kush ka me të mbrojtë? Me Klodin, Ti e ka marrë një myt me të mbrojt Londrimi. A ti s'dihet. Faktën ky e thot një emër dhe i qëndron mbrapa, jo si do të tjerë. Kam thënë për ditës parë. Ti s'paku rrin me Klodin po e thu për Londrimin. Kjo është vërtet. Po njëjtë rri edhe me Londrimin. Edhe edhe besa besa besa. Se po mi dallon. Edhe Eliona, Eliona është vërtet. Fal, çka është? Bile bile më shumë me Londrimin. S'është e vërtet. Aty atje ke thon Eliona kështu sot Benitën, kur kishe çit kokë me kokë. Eliona më shumë beson sot Benitën se ka. Kur kishe pas qef me dal Klodi. A ka thon? S'e kuptova. Po. Çe ke kuptu. Kur kishe pas qef më fitu Londrimi. Nëse është Klodi dhe Londrimi, Ki thënë qëto? E thasha, po të them ty Po tani ki ki qa që qa që e më që Ti je keq për Klodin, ke thonë Klodi. Ti ki pështu. Fal? Ti je keq për Klodin, E çka the Ludo e kum vlerësu se ka lujt vet? Ti dosh pranimu dhe gjysmë mu dopi tash përshesh me lujt lojën vet, s'u kjo s'u si gjë. Po në ti veç një sens pe kupton. Unë shumë nice që ka lujt vet, edhe që o ka mundohet me lujt vet. Po e, na pa marrë parasysh ai na treq përshesh Të tre di me lujt vet, edhe jena edhe vet jena shumë lojtar. Edhe ta tham pro dje. Jo një jam njoft si Eliona, po vjen shumë keq unë që në prime-in e parë nuk kum çdo prime nuk kum lo mange. Po përmenet po rrena pra ka një zonin çdo prime. Edhe jo si komentuese, po si protagoniste, kështu që s'po di. Protagonist. Me ty si Ja, mo ti si ka protagonist. Një klip po dal si treshi për sheshi, na jena dal individualisht. Rrena show po fitoj ai. Ja, unë s'po shoh që individualisht. Ti se she. Po ja u tha dje, shumë Ja, ja, mirë tha, tha, Londrimi që dy javë o të Ja u lujt tha vet, edhe ulta. do të lujt vet, që ajo vlerësu Ta shumë, tha edhe... mujnë me lujt vet, a mu nuk tha që po luni vet. Jo tha veç mas Ta janë e kanë të tha tret lojtarë kapacitetin me fort. lujt vet, nuk tha që jeni të lujt vet. Qashtu, bravo. Po Londrimin tha që ja ka nis, Që dy javë. a për juve dyve nuk e nita që tha. A e njëjtët, se ndoshta jam gabim, s'e di. Po veç Klodi, Klodi, në rregull, në rregull, veç mas mrati. Ej Klodi, mas mrati. Jo, jo. Jo, jo. Klodi veç mas mrati më thotë që kjo debat na u ka lodh, jena lodh, i ka dal boja dhe jo shumë e rëndë. Zimo. Ajo do të thonë një film, s'dojna me këshyr më hiç. Një serial të njëjtë. Serial asi të Po të kallzoj drejt. Asi seriali të Indisë, që këtë seriat janë të njëjta, dhe na të me kësim. Bollywoodit, po. Ala kalamalala. Po jo, veç mua dhe Benitës. Jalla çe, çat moment, çat moment se mu më thojnë, Ludo ina lodh me lojën tome, shkoj dal pi prime-it, shkoj tu kajt dhomë, tham çka më ndodhi o zot. Ai tha, ina lodh më me këtë lojë. Edhe limit edhe Alpes i tha ina lodh, Alpes i tha boll mo. O lodh, ina lodh. Zemra na nëshoj. Do me thonë 25.000 vetë janë në spital për lojës t'juj. Se barkit i dhimë. Po krysorja juve ju kena halosh në she mirë. Barka, i ka dhimë barkin njerëzve? Janë që të lojë të po çdo jo, çdo jo. Veç më banjo kanë ai. Veç më banjo. Po sa zotë veç më banjo. Edhe ku kanë hinë. Na jena tash kundër, na jena kundër krejt, kundër Benitës, Ludës, Albës, na... Kush na? Ju mbretërit flisni shumë. Ju mbretërit flisni shumë. Nëse ne që kanë kuptu pra. Londër, ti bravo. Ky ka pështu me sytë verdhë. Ky ka pështu me një sytë vramë. Sytë. Një sytë vramë ka pështu. Diçka po ndodh, diçka. Krejt po më duket se po na kështu dikush. O burr, se ku të thotë si na lo me qëtë lojë? Diçka po ndodh. Me lojë. Diçka po ndodh. Labi. Londër. Tash ti çifti i ri, Lodrimi me Benitën. Unë që një javë po shoh diçka. Dy bjondat. Edhe kjo kish shku. Edhe çifti i ri Londri me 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 Benitën drejt e finale. Dorë për dore. Po, po menon. Unë thash. Të që ka metë edhe T'hanën deri premte, premte tjetër nominohen përgjithshëm edhe qaq. 79 ditë sot. Bravo ju qoftë. Kush ka 72? Hajlo. Sa keq jam gjithë me Arditin, s'më çon dot finale. Si? Arditi më ka marrë mu në finale. Arditi apo ne, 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 me ty, ti e mëson me lujt, edhe masane me ta kthen shpinën. Nëse janë veç 4 finalista që shpo flitet. Ka në shenjë në finale. Valla, unë s'guxoj me fol. Unë s'fol. Javën tjetër mush me fol. Valla, është rrezik. Nashta, nashta rrezik me fol. Ju para një muaj ja keni nis me fol e tash pjo do këtë herë. Valla, po ndrohet çdo ditë po ndrohet dinamika. S'po di. Për shembull, Unë jam i sigurt se këtë premten rrinë sot, po thotë Për shembull, Labi s'ka pas nevojë me mbrojt, tani ka nevojë për mbrojtje. A mendoni se ka me qenë Hygerta në finale? Po, more ka shanse. Unë është deri para një dy javë se kom pa, tash po shoh. Pse janë 5 veta, më fal. Ndron vlla njëri 360. Valla po shoh. Po shoh, sepse mos tu mos me nominu, nuk e di. Nuk besoj se nuk besoj se mundet mi pështu dikush pa nominu. Nuk besoj. Sa nominimi ke pas? Ani tu je direkt realitet. Gjashtë tash. Gjashtë. Po për do sene, pse ke qato sene? Nuk besoj. Çka unë e Benita? Një ditë do një më shky njëri tjetrin, mbas anë i bane, kështu që nuk pas mirë. Po interesant se kur pata shërune me Benitën nesër, unë them unë që mi pa qëndrueshëm. Unë me Londrën s'kena pas Kur e kena pas o vlla Benitës ja kom thonë llafet në fytyrë mu ka idhnu. E pse ti je xheloz Klodi edhe se bëhet kjo? Gjithë kem pas një raport qështu. E di, mund Unë edhe Londra Jo, gjithmonë e kemi pas raport. Disa njerëz do të me dalë jashtë, s'ka më më marr. Po ti ke thënë për ta. Çka kom thonë për ta? Për Benitën, mjaft Tash disa ti po njerëz. do të shtimu kundër Benitës? Jo, vallai, veç unë e di çka ke fol. E çka kom fol, hajt. Londër probleme ka me prish shoqnin tonë. Hajt, çka kom Po, fol? kush e ka interesin me ju prish? E pse ti tash ti pe sheh si pengesë që unë po rri me Benitën? Unë se shoh si pengesë, kush tha? Po ti që më akuzojshe mu. A thash, e shpreha jo. E tha, jo, i ka shpreh Londrim Mekaj para tri javësh më ka akuzuar mua si i paqëndrueshëm sepse unë e kam sqaruar diçka me Benitën të nesërmen. Po, Ti të ngjaj pse banate. kom thonë, Tash të se ngjaj do të thonë banate. Benita ka ofendu tepër rënd, edhe thash tu ka përshtat shumë mirë ajo e Benitës, se mu nëse mi kish thonë qato fjalë, realisht unë nuk i kisha kthyt nesër Benitës qysh ju kthyve ti, edhe ta thon prapë. Qysh u ktheu, unë thjesht e kam Po, thënë sqarim se raporti s'ka se qenë i kisha njëjti. pështy n'ftyre, je kështu, je ashtu, edhe thash Para, wow. ka thënë atë ditë apo ka thënë para dy muajve atë? Kur e ka thonë? Gjithë Po shumë mirë e di çfarë ka thonë. Kur ka dalë Toni? Shumë mirë e di çfarë ka thonë. Po, dhe okej. Që je pishman që pra... Po unë e ruj raportin edhe pse kam toleru tepër. Jo, në është vetëm me djathë, shumë djathë. Që kam ardhur me sqaru me ty. Hajde. A më të pëlqen? Pse më ardhur me? Se kanë ardhur shumë. Pse mi pengu vlla. Tash e kam mësu tamam. Gruaja jam me mami jam mos tanin. Unë tash di me bo buk. Kjo është djathë dhe marmallat. Për shembull, mjaft me Benite, ja loja me A janë të mira jo? Disa njerëz ke thonë mjaft tash disa njerëz duhet me dal jashtë. Hajde, hajde. E ke pasur për Benite. Po. Po de. Edhe? And then acting like a friend, it seems fake acting to me. Acting like a friend seems fake. No, vallai Benitën kisha pas qejf me nxjerr jashtë krejt, po përsi s'del ça mi bo. Benitën e Hygetën e Mendimi jam. Mendimi jam. Pa që Bene. ja. Nu hati senet shpirt. Hajde, vazhdo fol tash. Pe di në ku, ku ka ju dham. Po s'pe kuptoj pse. Pak interesant. Shtrohet pyetja pse. To be honest, pse, s'jom ka e kuptoj. Tash, o ka do më bo na i loj, what is happening? Hygerta, qa po nu hat? Ua. Benit, Lëndrimit kallzon shumë. O tra, o, ej, djath është. Urna. Ne kemi një shprehje andej. I njëjti film e njëjta histori. Bravo, Hygerta. Vetëm se Lëndrimi filmat që i kqyr shumë i buen bajat edhe mo veç ja...